Janë ende orët të mëngjesit dhe festa ende nuk ka filluar në qytetin e Gjilanit, mirë po gjatë ditës Gjilanasi do të kenë mundësin të përcjellin aktivitetet të shumta të cilat janë organizuar nga zyrtarët komunal. Shënimi 15 vjetorit të pavarësisë Kosovës në Gjilan ka filluar me seancën solemne të kuvendit komunal, pasaj do të vazhdoj edhe me omazhe tek barrezat e dëshmorëve. Sigurisht që për këtë përvjetor janë organizuar edhe aktivitete artistike, andaj në orën 11 në teatrin e qytetit do të filloj koncerti për fëmijë. Gjatë ditës së sotme edhe muzeu etnologjik do të jetë i hapur për vizitat të qytetarëve, e po ashtu një aktivitet tjetër mjaft i rëndësishëm është edhe panairi, i cili do të organizohet në sheshin Recep Mala dhe në Ybitigji. Këto aktivitete dhe disa aktivitete të tjera ne sigurisht që do t'i përcjellim, mirë për përshikuesit tani do të sjellim edhe për të organizimeve zyrtare, do të vizitojmë edhe disa familje të adetarëve të cilët kanë dhënë shumë për shtetësinë e Kosovës, që t'i ndjekim më përsa afërmi emocionet dhe ndjesinë e tyre në festat të tilla dhe në përvjetorin të tilla siç është ky i pavarësisë së Kosovës. Sigurisht që momentet më të mira festive do t'i sjellim edhe nga komuna e Kamenisës dhe komuna e Vitis. Faleminderit Besiana, faleminderit shumë, paq një ditë të bukur dhe edhe një urime nga zemra festën. Rikthehemi po. Si më gjalla. Po. Është edhe ora, është ora. Po thuajse 10 edhe po shkon ora sigurisht.